Gjithmonë pas zërave politik vjen zëri ekspertizës për dhënë një ide sa më objektive për terrenet ku po shkelim, aq më tepër shtigjeve të pazakonta të pandemisë. E për këtë do të na ndihmojë sonte doktori i shkencave ekonomike, zoti Adrian Civici. Zoti Civici, e presim në një komunikim të drejtpërdrejtë me ekranin e A2. Mirëmbrëma dhe mirë se vini. Mirëmbrëma, faleminderit për. Faleminderit juve për kohën, zoti Civici, me shpresën që dëgjuat parafolësit kryesisht për paketën ekonomike në nevojë për ekspertizën tuaj. A besoni se ne kemi sot recetën e asaj që ju e quani korona ekonomi, e cila pason me shumë rrisqe edhe të shtrira në kohë? Natyrisht kjo është një paketë shumë më e gjerë se sa kemi ne deri më sot, ose më saktë duhet ishte edhe mund të jetë shumë më e gjerë se kaq, sepse situata evolon nga dita në ditë. Askush nuk e di me saktësi se sa do zgjasi ky distancimi social ose bllokimi i prodhimit, pothuajse në mbi 50% apo dhe më tepër të gjithë aktiviteteve ekonomike dhe financiare në Shqipëri, dhe natyrisht rreziqet sa vinë dhe shtohen në kuadrin e kësaj krize që ne quajmë dhe krizë koronavirusit, jo thjesht ekonomia e luftës, në sensin që çdo ditë që kalon dhe biznesi nuk punon, dy janë vështirësitë më të mëdha. Së pari, pamundësia e dhënies pagave dhe rreziku që një numër shumë i konsiderueshëm njerëzish të fillojnë të ngelin pa punë, sepse biznesi mund të jetë detyruar që të pezullojë kontratat e punës deri në një rifillim të aktivitetit, por më shumë se kaq, çështja e vetë bizneseve, qoftë ato të vogla apo sidomos bizneset e mëdha dhe bizneset shumë të mëdha apo korporatat që kanë dhe peshën kryesore në punësim edhe në rritjen ekonomike në Shqipëri, dhe ndjejnë vështirësi të mëdha dhe në funksionimin normal të kapitalit tyre, në sensin që aktiviteti prodhues i bllokuar nuk kupton mos realizim produkti, mos realizim fitimi, e thënë më thjesht mos realizim kontratash, bllokim shitjesh, vështirësi shumë të mëdha. Zoti Civici, ky është edhe elementi më polemizues nëse flasim për ekonomi në kohë lufte. Është dora e zgjatur për biznesin edhe ndërhyrja që duket e domosdoshme. Sa i vjen në ndihmë realisht kjo paketë financiare? A do të reflektohet kjo dëshirë e qeverisë në nevojat që sot kanë bizneset? Deri tani ne jemi në atë që e quajmë në plani A, në kuptimin që thelbi i atij plani ose objektivi kryesor ishte më tepër me karakter social. Çka do të thotë që rezervat më të mëdha që u përdorën, dhe natyrisht pothuajse gjithë formulat që po përdoren në vendet e ndryshme të botës sot, pavarësisht nëse janë më të pasura apo më të varfëra, më të zhvilluara apo më pak të zhvilluara, dy janë aktorët kryesorë që e kanë marrë përsipër përballimin e kësaj krize. Nga një anë autoritetet publike, pra shteti, bashkë me buxhetin, edhe veprimet e bankave qendrore, qoftë me lehtësimin monetar, qoftë me politikat e tyre jo konvencionale. Por të kthyer në Shqipëri do thoya që pothuajse 80-90% e planit A ose paketës parë ishte paketë me karakter social, pra që garantonte përveç shpenzimeve domosdoshme në sektorin sanitar shëndetësor që ishte vija e parë e frontës duhet përballuar, pjesa tjetër kishte të bënte me kompensimin ose dhënien e pagave, ato që ne quajmë pagat e luftës, për gjithë ata që ngelen pa punë, pra nuk kanë mundësi të marrin pagat, qoftë ata që janë në informalitet, natyrisht me kushtin që duhet të deklarojnë se janë në informalitet, dhe njëkohësisht serinë e ndihmave direkte ose indirekte që mund ta bëjnë që nga individët, shoqatave ndryshme, pushteti lokal deri dhe pushteti qendror, për cilin caktua dhe një fond për $10 milion në Ministrinë e Mbrojtjes që të mund të ndihmonte në këtë proces. Elementi parë i vërtet dhe real i mbështetjes ekonomike dhe i biznesit ishte paketa për $100 milion, ose ai që i quajmë fondi garancisë sovrane, që mund të përdorej nga bizneset nëpërmjet sistemit bankar për të marrë kredi, kryesisht kredi në formën e overdrafteve për të paguar pagat e punonjësve, po ndoshta në raste të veçanta edhe kredi për ato që quhet kapital qarkullues, pra për blerjen e lëndëve të para dhe ato shpenzimet e përditshme. Përveç kësaj, edhe një mas tjetër, shtyrja me 3 muaj e pagesës kësteve të kredive nga bizneset, të cilat natyrisht duhet ta bëjnë bashkëveprim dhe miratim përbashkët me bankat, të cilat bizneset duhet provojnë që janë nga ato lloj biznesesh shumë të prekura nga kjo krizë. Ajo që pritet tani dhe ka filluar është ajo që ne e quajmë paketa B ose plani B, i cili ka një këndvështrim shumë të madh
për sa i përket të ndërhyrjes në ekonomi, edhe ndihmës bizneseve. Përballë kemi një kërkesë të institucionalizuar të mbi 25 organizatave dhe shoqatave të biznesit në Shqipëri, pra pothuajse gjithë përfshirëse, ku pasqyrohen një sër kërkesash që fillojnë që nga ato minimale që kanë bëjnë me kompensimin e një pjesë të pagave, deri me kërkesat, një grupi dytë kërkesa që kanë bëjnë me lehtësira fiskale dhe një grupi tretë kërkesa që kanë bëjnë me lehtësimin e derës në ekonomi të likuiditetit, pra që të kenë mundësi të paktën të ruajnë një lloj gjendje që mos shkojnë deri në pikën zero. Pikërisht, Dr. Civici, për të mbetur në gjendjen aktuale dhe në planin A që ne kemi aktualisht në fuqi, kur më paralelizuat me nivelin global, duket se bara më i rënd tashmë i ka mbetur bankave dhe autoriteteve. Nëse kthehemi në Shqipëri, a besoni se janë biznese të rënduara duke rrezikuar kësaj likuiditetet e tyre dhe duke rrezikuar edhe të nesërmen që duket se do të jetë më e rënd në dimensionin ekonomik se sa aktualiteti? Natyrisht që pesha kryesore deri tani është mbajtur nga buxheti i shtetit. Akoma nuk është se ka marrë për masa për të marrë në konsiderat realisht pjesa e kontributit bankave, po duhet kemi parasysh që bankat janë biznes privat si gjithë bizneset e tjera dhe natyrisht ato mund kontribuojnë nga pikpamja humane, po nuk mund të bëhen pjesë e pa kompensimet e duhura dhe pa ndërhyrjet e duhura buxhetore ose të Bankës së Shqipërisë në dhënien e kontributeve dhe apo ndihmën për kalimin e kësaj faze. E natyrisht që bizneset sa vjen situata dhe rëndohen, sepse bllokimi i aktivitetit ekonomik të tyre i bën që ose mos realizojnë kontratë, ose mos marrin të ardhurat, ose mos kenë likuiditet që të përgjigjen detyrimeve, qoftë me të tretët, qoftë detyrimet me shtetin. Dhe në këtë aspekt, shqetësimi më i madh është kozgjatja e këtij procesi bllokimi ose mos funksionimit të ekonomisë dhe të biznesit, pavarësisht nga disa lehtësime që mund të bëhen, po nga ana tjetër, çdo ditë më tepër po del në evidencë ajo që edhe ju e thatë, dilema ose strategjia që ne duhet të ndjekim. Duhet të rrim deri në nivelin e një mbështetje maksimale sociale, pra të garantojmë një nivel konsumi për shtresat e varfëra, për të papunët, për shtresat vulnerabël, që është një mënyrë e përballimit thjesht si thosh ushqimore ose ekzistence e krizës, apo duhet fillojmë të mendojmë që dhe bizneset janë organizma gjalla, kapitali që ka nevojë për mbështetje, sepse në rast se arrin deri në një pikë të poshtme, ringritja e tyre bëhet shumë më e kushtueshme dhe shumë më e vështirë. Dhe pikërisht po të shikosh me kujdes paketat e shumë vendeve të botës, nuk po them vendet më të pasura, sepse ato i marrin për shembull dhe shumë njerëz, po instrumentet e tyre kemi vështirësi dhe pamundësi për t'i zbatuar, por edhe vende si Serbia, si Greqia, si Maqedonia ose vende të tjera të afërta kanë filluar planin B ose paketën B në ndërhyrje direkte sipas nevojave të biznesit. Zoti Civici, megjithatë, analizat financiare tashmë thonë se duhet të marrim të mirëqen se kjo është ekonomi lufte. Për të dalë me pasoja sa më minimale nga ky kapitull, a është kjo filozofia që duhet të ndiqet edhe prej nesh? Natyrisht, përderisa ne e përmendim vazhdimisht që jemi në luftë, në një kuptim të përgjithshëm, lufta ka rregullat e veta edhe në ekonomi dhe natyrisht nuk mungojnë shembujt se si janë gjetur formula të ndryshme për sa i përket mbështetjes ekonomisë në kohë lufte. Dhe natyrisht ne jemi përballë dy faktorëve që na bëjnë të presion nga të dy anët. Nga njëra anë kërkesat specifike të kësaj që quajmë ekonomi lufte, pra duhet të ndërmarrim masa ekstreme të pa ndërmarrë ose nganjëherë edhe të panjohura deri tani. Dhe nga ana tjetër gjithë problematika e kufizimeve të borxhit publik, të deficitit buxhetor dhe vështirësive që vendi të ketë mundësi për likuiditet dhe për injektive masive të likuiditetit në ekonomi, çka do ishte formula më e mirë. Ekuilibri midis këtyre të dyave është vendimarrja e përditshme politike që ne bëjmë. Megjithatë, nëse bëjmë një retrospektiv të shpejt për shembujt për cilët më folët, murtaja e zezë e shekullit 14, kolera në 19, kanë shtrirë pasojat ekonomike në kohë madje edhe në dekada. Si e parashikoni këtë pandemi? Për këtë po flitet shumë dhe tashmë nga institucionet specializuara po bëjnë studime të mirëfillta se si do jetë periudha e daljes. Fillimisht deri ku do shkohet me rënien ekonomike dhe me krizën dhe pastaj si do jetë periudha e daljes. Dhe natyrisht janë përpunuar diçka skenar për grup vende të ndryshme
të cilat simbolizohen me disa shkronja. Simboli më frekuent është simboli V, ka do thotë që vendet do shkojnë deri në një pikë afër zeros ose edhe minus, dhe tashmë shifrat janë të sakta edhe të qarta. Flitet bile edhe vende që mund të arrijnë në minus 10% ose minus 12% në rritjen ekonomike të tyre, që është një shifër katastrofale. Po pastaj periudha për të dalë mendohet shumë e shkurtër dhe ringritja mund të fillojë mas disa muaj shumë shpejt. Për një grup vendesh tjera ku mendoj që do të pjesë dhe Shqipëria me ekonomi relativisht të varfër dhe delikate, më e pranueshme do ishte simboli US, domethënë që neve nëse do vazhdojë dhe 2-3 muaj kjo situatë, do shkojmë deri në një pikë kritike afër krizës, mund të jetë një recesion relativisht i lehtë ose i pranueshëm, por gjithsesi recesion ekonomik. Leoni shpjegoi vetëm me 2 fjalë që kur bëhet fjalë për recesion nuk kuptohen të paktën 2-3 mujor me rritje ekonomike negative, çka Shqipëria me sa duket edhe 3 mujorin e parë, 3 mujorin e fundit të 2010-s. Po edhe kur dalin shifrat e 3 mujorit parë të 2020-s, natyrisht që do jetë një rritje negative shumë. Pra nuk do të befasonte kjo kurba aq më tepër pas pandemisë. Dhe mendoj që nëse situata do fillojë të stabilizohet rreth fundit majit ose fillimit të qershorit, ne do na duhen disa muaj që të fillojmë ngritjen. Për ta shpjeguar më qartë pse mendoj kështu, sepse përtej kësaj figurës kurbës ose diskutimeve të përgjithshme, në lojë janë sektorët kryesorë që kontribuojnë në rritjen ekonomike dhe në punësimin në çdo ekonomi. Fakti që ne sektor kryesor në Shqipëri kemi sektorin e shërbimeve, sektorin e turizmit, sektorin e transportit, sektorin e ndërtimit, natyrisht janë sektor që janë prekur dhe preken shumë, dhe nëse kalon dhe sezoni veror, rifillimi i tyre do jetë gjithnjë i vështirë, sepse pjesën më intensive e kanë periudhën e verës deri në shtator, në tetor. Po kështu dhe edhe sektorët e tjerë. Pra mendoj që ne mund të jemi në këtë lloj kurbe U, që natyrisht do na duhen politika edhe më aktive, edhe më cilësore kur të fillojmë të dalim nga kjo pandemi, që ta bëjmë sa më të shkurtër këtë periudhë dhe të fillojmë një ringritje ekonomike drejt asaj rritje 3 apo 4% që synojmë. Pra sfida edhe më të mëdha ekonomike në dalje, zoti Civici, unë ju falenderoj për ekspertizën tuaj sonte dhe ju uroj shëndet. Faleminderit dhe juve, suksese.